Nëse nuk veprojmë tani, nëse nuk reagojmë me përgjegjshmëri tani, nëse secili nuk bën tani detyrën, atëherë situata rrezikon seriozisht të përkeqësohet, numri i infektimeve rrezikon seriozisht të rritet dhe patjetër edhe barra pastaj e ngarkesës mbi sistemin shëndetësor rrezikon të rëndohet. Deklarata e kryeministrit Edi Rama u bën në një dalje të posaçme për mediat së bashku me ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, ndërsa numri të infektuarve nga COVID-19 apo rritet me ritme të larta. Shpërfillja e qytetarëve ndaj rregullave për parandalimin e pandemisë shihet nga autoritetet si një ndër shkaqjet e përkeqësimit të situatës. Kryeministri foli për një përforcim të kontrolleve për respektimin e masave, sidomos në mjediset tregtare dhe rritje të gjobave. Ai shpjegoi se ekspertët po diskutojnë dhe mundësinë e shpërsimit të kufizimeve përfshirë një shtrirje të orarit të ndalim qarkullimit. Këto ditë do shikojmë reagimin mbas këtij, si thush, mesazhi. Dhe ndërkohë do përgatitemi për zbatimin rigoroz të masave dhe edhe për të parë çfarë mund të bëjmë kufizimet tjera. Pa dashur kurseci të kthehemi te kufizimet e forta të vitit shkuar, por disa kufizime të tjera jemi duke i studiuar që të kenë impakt minimal ekonomik, por që të kenë impakt maksimal në uljen e ndërveprimeve që sjellin rritjen e infektimeve. Të dhënat e ofruara nga ministri Manastirliu flasin për një rritje gati me 50% të incidencës për 100.000 banor. Incidenca dyavore është 459 raste të reja për 100.000 banor, krahasuar me 14 ditët e mëparshme, e cila paraqitej 305 raste për 100.000 banor. Mesatarja e rasteve të reja ditore paraqitet gjithashtu e rritur dhe vihet re edhe një tendencë pra në rritje e numrit të fataliteteve. Autoritetet besojnë fort se përkeqësimi i situatës mund të jetë ndikuar dhe nga qarkullimi i varianteve të reja të koronavirusit, ndonse ato janë në pritje të konfirmimit nga një laborator i specializuar në Gjermani. Kemi dyshime të arsyeshme për qarkullimin e varianteve të reja në vend, pasi vërehet një qarkullim më i madh tek i virusit, pra tek të rinjt, tek gruposhat e reja. Kemi raste të reinfektimeve, një tjetër arsye e cila i çon ekspertët në këto dyshime, pra qarkullimit të varianteve të reja, dhe sigurisht edhe për sa i përket aspekteve të sinjaleve në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, ku vlerësojnë pra se kemi të bëjmë me këto dyshime të arsyeshme. Autoritetet nuk kanë dhënë deri më tani ndonjë shifër të rasteve të personave të prekur për së dyti, ndërsa informacionet për reinfektime po vinë së fundmi duke ushtuar. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.